Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në bajpasin e Shkodrës, ku një 37 vjeçare është gjetur pa shenja jetë. Mësoj se në trupin e 37 vjeçares të identifikuar si leze qosaj, janë konstatuar shenja dhune. Nga të dhënat e para, dyshohet se trupi pa jetë ka disa ditë në vendngjarje dhe se i përket një pjestari të komunitetit të Rom. 23 ditë kishte që ishte larguar nga banesa 37 vjeçaria leze qosaj. Por pas ngritjes e alarmit nga ana e motrës në polici, ajo u gjetë vdekur në një livadh në afërsi të bajpasit të Shkodrës. Motra e bëri denoncimin më datë 18 në polici, por ajo u gjetë pa jetë, ndërkohë që ka dyshime paraprake që mund të jetë helmuar. 37 vjeçaria jetonte tek motra në Dobraç të Shkodrës. Nga informacionet bëhet me dije se dyshohet se viktima kishte 2-3 ditë e vdekur. Trupi i pajeti vajzës, që dyshohet se i përket komunitetit Rom, u gjet pas ditën e djeshme rreth orës së 17:05 minuta në lagjen Ahmet Haxhia Shkodër, në bajpas në afërsi të një kanali. Leze qosaj ka lindur në Tropoj dhe ishte banuese në Dobraç Shkodër. Trupi është pjesërisht i dekompozuar dhe pritet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar shkakun e vdekjes. Në vendngjarje ishte grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë së rrethit të gjyqësor Shkodër, ku vijon puna për zbardhjen e plot të rrethanave të ngjarjes.